Po më sulmon. Po më sulmo. E di shumë mirë që Më sulmo, më thuj një të vërtetë. Më thuj një të vërtetë. Ti ke ardhur këtu me sulme. Kur një jetë? Ti ke ardhur këtu me sulme, më ke parë që po luaja ke. Ti më ke prit me sulm. Ti më ke prit me sulm. Ti më ke prit me sulm, duke mos m'u çu me më dhënë dorën. Po ajo super, ajo ulje. Ajo është ulje. Ej. Më puthi me zor. I di këto lojra ti më mirë se mua. Ti i di këto lojra. Më puthi me zor i Shqipni. Po faleminderit o Zot se ti më ke dhënë favor mor. Favor, po. Beto më ke dhënë favor. Po, më ke dhënë favor sepse forca ime u tregu e tillë. Se të fala, se të fala prap, këtë njerëzit të thonë si ka mundësi ma ka sy në ballë ky me këtë njeri. Ej, njeriu më i besueshëm i imi, Më ke qitë gjana që s'du të me i thonë. Në rregull. Imagjino si jena bashkë në lojë. Don me më fut në sherr prap. Ta thosh unë opinionin para Arbrit. Sepse jam i... O, zemër. Mendoj se jemi zgjuar. Mendoj se jemi zgjuar ta mos ta bësh prapë atë gjë. Më fal. Më fal se të mendoj aq i zgjuar. Faleminderit shumë, jo, jo, po nuk kishte ngel gjë tjetër, o zemër, nuk kishte ngel gjë tjetër. Jo, më fal që më fal, më fal që vi, më fal që vi te ty sepse je i vetmi njeri që kam në shtëpi. Më fal. Super, po hajde te unë ti më thuj mos u shqetëso zemër. Jo këtu brenda, dhe jashtë, do vazhdoj. Do vazhdoj të bëj si kam bërë gjithmonë që do i dal zot vetes. Ti të vish te unë, ti duhet të vish te unë, edhe të thuj zemër mos u shqetëso. Nga sot e tutje. Zemër mos u shqetëso më thonë. Mos u bë marak zemër se ndoshta po bëhesh marak se më ka thonë kështu. Më fal, isha shumë instinktive në atë moment dhe më fal, gabimi im. Më fal që të quaj të zgjuar, që të arrish ta menaxhosh veten në këtë pikë të lojës. Më fal, më fal, më fal. Më fal, herës tjetër do, herës tjetër do të marr më të dobët nga mendja, do të trajtoj si më i vogël nga mendja. Herës tjetër do ta bëj kështu. Që nuk njeh veten tënde, ke pasigurira shumë të mëdha te vetja jote. Apo do bëj sikur s'ekziston. Do kështu? Në rregull. Vazhdoj si bëj si kam qenë vetëm, që kam dalë ballë gjitha gjërave pa u ankuar, duke po ngrënë vetë të gjitha, tani më shpirt se është ujku këtu o zemër. It's okay. O Lor, është ujku këtu që të mbron e të fut në situatë, futa në situatë atë natë. Futa Gjestin, sepse vetëm duke ia dhënë Gjestit merrte seriozitet situata. Se po t'ia kisha dhënë Aldos unë, majmunin, nuk kishte kuptim. Po duke ia dhënë Gjestit, e futa dhe atë në lojë. O Rozi, Rozi je tu i ul pikë vetes për këtë natë si po vjen. Për këtë natë je tu i ul pikë vetes tane. Je tu i dhënë, ej, je tu ul, je tu ul pikë vetes tane. Ej, bravo, faleminderit, bravo. Ej, respekt. Respekt. Ja. Leje ti atë.